Mirë të flasim për ngjarjen e cila tronditi qytetin e Shkodrës pas ditën e kaluar. Ngjarja kjo ndodhur në zonën e Dobraçit, e cila la pas tre të vrarë dhe një të plagosur rënd. Viktimë e këtij atentati mbeti Amzalici, vëllai i vogël Ibrahim Lici dhe Flutura Basha, në fakt një qytetare e thjeshtë e papajshme që botonte me bashortin e saj me motor në momentin kur ndodhi atentati. Disa orë më vonë humbi jetën në spital edhe Arlind Pushati, i cili në fakt është një emër i njohur në qytetin e Shkodrës, pasi është djali i kandidatit aso kohë për Partinë Demokratike të Luzim Bashës për kryetar bashkie në zgjedhjet e pjesme. Por në këto momente do lidhemi me gazetarin Bepin Kolbata, i cili do bëj një rezume të gjitha saj çfarë ka ndodhur. Bepin, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, ju përshëndes nga Shkodra. Bepin, risjellim të një herë në vëmendje ngjarjen e djeshme. Çfarë ka ndodhur? Në fakt, siç e tha dhe ju, një ngjarje e rëndë që ka tronditur jo vetëm Shkodrën, por mbar opinionin publik. Një atentat me armë zjarri, kryer pikërisht në një prej akseve rrugore më të rëndësishme, duhet thënë, të Shqipërisë, jo vetëm të Shkodrës, ai që lidh kryeqendrën e Veriut me pikën e kalimit kufitar të Hanit të Hotit. Ka ndodhur vetëm pak metra larg qendrës së qytetit, pikërisht në zonën e Dobraçit, kur automjeti tip Benz me targa kroate, me të cilin po lëvizte Hafsa Lici 23 vjeç dhe Arlind Bushati 32 vjeç, babai i dy fëmijëve, është shëlluar me breshëri plumbash nga një tjetër automjet që i ka ndjekur nga pas për rreth 300 metra. Deri në momentin kur ka gjetur vdekjen Hamza Lici dhe pikërisht makina me të cilën ai po lëvizte ka përplasur një motor me të cilën lëvizte një çift bashkëshortësh me mbiemrin Basha, ndërsa automjeti i tyre më pas ka përfunduar në oborrin një servisi në anë të rrugës. Duhet thënë që më një herë pas ngjarjes, forca të shumta të policisë dhe grupi hetimor ndërritën në vendin e ngjarjes, u bë transportimi në spital i katër shtetasve, ku konfirmua vdekja në vend fillimisht e 56 vjeçares Flutura Basha, e cila si pasojë e buditjes nuk arriti të mbijetoj plagëve të marra. Ndërkohë që ka ndërruar jetë edhe Hamza Lici, dhe disa orë më vonë në spitalin rajonal të Shkodrës ndërroi jetë edhe Arlind Bushati, 32 vjeç, babai i dy fëmijëve, i cili mori një plumb në kokë dhe që rrezikoi fatal për jetën e tij. Vjen të luftoi për jetën, ndërkohë 67 vjeçari Basha, i cili është i vetmi ende i mbijetuar i këtij atentati të rëndë. Pas ngjarjes, duhet thënë që vetëm disa minuta më vonë policia e Shkodrës gjeti vetëm 5 km larg vendit ku ndodhi atentati një automjet Land Rover të shkrumbuar nga flakët e zjarrit, me të cilin dyshohet se kanë lëvizur autorët që kryen këtë atentat, ndërsa brenda tij u gjetën edhe dy armë zjarri tip Kalashnikov, të cilat do të shërbejnë si provë nga ana e policisë për të bërë të mundur nëse do të arrihet nga laboratori i kriminalistikës të mund të gjendë në gjurmë që mund të shojnë e identifikimin e autorëve. Ndërkohë që edhe brenda automjetit me të cilin lëvizin Lici dhe Bushati, sipas policisë janë gjetur tre armë zjarri tip pistolet, të cilat ndodheshin brenda në këtë automjet, edhe këto të fundit të dërguara në laborator për ekzaminim. Panjet e kamerave të sigurisë të disa bizneseve në zonë tashmë janë sekuestruar si provë materiale dhe do të pritet të ndihmojnë forcat e policisë dhe grupin hetimor së bashku me prokurorinë nëse kanë arritur të pikasin automjetin me të cilin kanë lëvizur autorët dhe natyrshëm nëse do të jetë më pas të mundur edhe identifikimi i tyre, ndonse në të tilla ngjarje gjithmonë bëhet e vështirë për shkak se thuajse të gjitha atentatet apo vrasjet e bujshme në Shkodër kanë të njëjtin përfundim me djegjet e automjeteve, humbje të gjurmëve tërësisht të autorëve dhe më pas largimin e tyre në drejtim të paditur. Edhe vetë pozicioni ku ka ndodhur atentati ua ka mundësuar autorëve në fakt të largohen në kohë për të mos rënë në gjurmët e policisë, sepse pasi janë drejtuar drejt fshatit Golem, ku kanë kryer djegjen e automjetit me cilin lëvizin, ka fundit kanë patur disa akse po them rrugore të vogla të fshatrave që të nxjerrin në drejtime të ndryshme duke i shpëtuar kështu gjurmët e policisë. Pas ngjarjes, më lejoni të theksoj që në kryeqendrën e Veriut kanë ndërritur edhe forcat Renea, të cilat kanë kryer patrullime dhe kontrole të intensivshme në zonën e Dobraçit dhe në perimetrin përreth ku ndodhi atentati. Kemi disa të shoqëruar në komisariatin e policisë së Shkodrës, por zyrtarisht deri në momente që flasim ende asnjë person të ndaluar dhe të arrestuar për këtë atentat. Është bërë marrja në pyetje e tyre për kuptuar gjithmonë edhe dinamikën e ngjarjes, por edhe për të bërë të mundur nga ana e policisë dhe grupit hetimor nëse do të mund zbulohet diçka më shumë rreth këtij atentati. Kujtojmë që është një ngjarje e rëndë, flasim për një atentat të kryer ndaj 23 vjeçarit Lici, vëllait të Ibrahim Licit, një familje e njohur në kryeqendrën e Veriut, por shkak edhe problematikave që kanë pasur në të shkuarën. Kujtojmë që pak vite më parë është vrarë edhe gjaxhai
në unazën përndimore të qytetit të Shkodrës, pa Barlici, është një përplasje vjetër që ndodhë në Shkodrë mes dy familjeve dhe që kuptohet që për policinë hetimet janë të shtrira në këtë drejtim në këtë pistë, por natyrshëm do të mbetet për të parë. Më lejoni të theksoj edhe një detaj tjetër. Vetëm 10 ditë më parë, për fat të keq, një atentat i dështuar mund si thot i ndolli 32-vjeçarit Bushati pak metra pas shpinës time, në një nga lokalet më të njohura të qytetit të Shkodrës në zonën e Pedonales, ku ky fundit të një mbrëmje së bashku me 2 miq të tij ndolli në një nga tavolinat e një lokali, kur dy persona të maskuar që lëvizin një motor të qytet, u afruan, ndaluan për para lokalit dhe drejtuan një mjet që dyshohet ke qenë një armë automatike që fatkeqësisht nuk shkrepi në momentin që u drejtua Bushati, sepse do të kishte rezultuar fatal edhe përveç faktit se në lokal atënat ishin mbi 200 persona që ndodheshin sepse kishte një mbrëmje festive. Pra, dhe pas këtë ngjarje ky i fundi fati edhe një deklarim në policinë e Shkodrës, u dha edhe një njoftim zyrtar, por mbeti më aq. Ishte një paralajmërim që fatkeqësisht ditën e djeshme shkoi në një atentat që i mori jetën 32-vjeçarit babat të fëmijëve. Kujtojmë që Shkodra po vjen pjetë nëmë të tetrat e krimit dhe në një situatë e të rëndë për cilën sigurisht policia shtetit dhe strukturat e larta dhe duhet të aktenë dhe mëndjen të këtë qytet dhe të ndërbim fuqishëm për të nëzgjide këti fenomeni që realisht po merë edhe jetë në papajshme, sepse qiti bashkëshorë dhe bashka ishte një prejtyre, po ktheheshin në shtëpive tyre në momentin kur u përplasën nga automjeti dhe më pas gjetën vdekën si pasoja sa e që farëndohë nga breshëria plumbave. Janë dikur rreth 30 plumba të gjetura në zonë, pra gëzhoja të gjetura në zonë që janë shkrepur në atë moment të kryerjes së atentatit. Në qartë, Bepin, ne të falenderojmë për gjithë informacionet që ti ndave të ngjarjes. Urojmë një ditë mbar pune. Ndërko, ne nga kjo ngjarje do të shkojmë në një shkëputje të shkurtër, do të kthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne. Thank you.